Në reagimin që Sali Berisha ka bërë pas vendimit të lullëzim bashës, duket se u gjendi pa përgatitur për përjashtimi nga partia që a i vete themeloj 30 vite më parë. Ndje i keqardje për partin demokratike. Basha u shënrua në vrasësin si e në pëdës, jo në atë vrasje. Ky vendimi bashës e shënruon partin demokratike, një satelit të ramës. Ka marë vendim fatal. U ka shpëtuar sankcioneve që mund të binin bitë. Nuk isha i pa përgatitur. Ishtë kreministri shpalur në ngrada nga shtetet e bashkuarat Amerikës në reagimin e ti, thotë se Basha më mirë të jepte 5 herë do heqen e ti së sa të shkelte sovranitetin e partisë demokratike, duke marës i pasti një vendim personal pa pëtër as një forum të partisë. Për para se kreu demokrat të shpalë publikisht në ngrada edhe nga partia, Berisha thotë se ka komunikuar me të dhe se e dinte që kishte një presion shumë të madhë, Madje, se si pasti a ishtë kërcenuar me sankcione, por thekson se nuk e priste që të merte këtë vendim, për para sa i të mblikë të grupin parlamentar të Partisë Demokratike në selim brëmin e djeshme. Një vendim të tjilë, një njëri që respekton parimet me elementare të një force politike të lirë, nuk mund të amarë. Unë e kuptoj presionin e jeshtë zakonshëm që ka, por pavarësisht nga presionim, Mendoj se disa herë më parë duhet të konsideron dhe doreqin e ti se sa të dorëzonte sovranitetin e partijës demokratike. Por duket se ky vendim do t'i kushtojë shtrenjt Lulzim Bashës dhe hakmarrja do t'i servire dhëm për dhëm. Ish kryeministri Berisha thot për mediat se i qendron para lajmërimit që kishte bërë ditë më parë se nëse përjashtohet pa prova do të bëjë çdo gjë për të rimarrë partinë që e themeloi vet. Teksa nën vizoi se do të bëjë gjithçka për të kthyer sovranitetin e Partisë Demokratike, Berisha tha është i hapur për çdo post kushtetues. Më tej kryeministri shtoi se është kërcënuar me familjen, por do të vijojë qendrimin e tij. Jam i hapur ndaj çdo posti. Partia Demokratike në 8 vite ka kaluar nga disfata në disfat. Mira demokrat i janë lënduar si asë njëherë më parë. I janë lënduar edhe të gjitha shqiptarë që besojnë se forcet opozitare duhet që ndrojnë sovrane. Sali Berisha vërtet e ka betej personale, por e ka për gjdo shqiptarë që e ka të të shmuar dignitetin shqiptarë. Sërrisht i shkërëministri Sali Berisha u shprej pa lëkundër për të qënë prezent në kuvendin e Shqipëris pavarësisht qëndrimit të bashës për të përjashtuar. Po, ashtu si kurse par lajmëroj Berisha, me njëherë ka njësur tensionet në Selin Blu, ndërko që bashë shvillon të mbledin e grupit parlamentar dhe antarë e kërësis. Deputetët që kanë dalë kundër vendimit të bashës, deri më tani janë Tritan Shehu, Albana Vokshi, Luciano Boci, Flamur Noka, Bujar Leskaj, nërsa ka pasur edhe nga ta që e kanë bështetur.